Në mbyllje të vizitës dyditore në Izrael, Kryeministri Edi Rama i udhërua simboli i Hanukës. Në darkën e nderit ku të ftuar ishin zyrtar të vendit dhe shqiptaro-hebre, kreu të qeverisë i udhëzua një nga simbolet më të rëndësishme. Ai është shandani që gjatë netëve mbahet i ndezur në dritaret e çdo familje hebreje. Hanuka shpreh dedikimin ndaj Zotit. Në fjalën përshëndetëse edhe një herë, Rama vlersoi se lufta ndaj antisemitizmit nuk është vetëm për Izraelin, por për të gjithë njerëzimin. Relativizmi i antisemitizmit, tha Rama, është rreziku me të cilin sot përballemi dhe atë duhet të luftojmë. Pas takimeve me të gjithë liderët e Izraelit, kryeministri udhëtoi drejt Abu Dhabit. Në Facebookun e tij, kreu i qeverisë shkruan se në këtë dalje të shkurtër u takua me presidentin e Emirateve të Bashkuara, Sheikun Al Nahyan.